Shumë ramadhe përshëndetje, miqtë e mi të dashur të emisionit në Zoom me mua Albinën, do jeni në minutat në vazhdim këtu në kanalin zyrtar të Zoom Official në YouTube, ku do informojmë me më të reja të fushës o artit, kulturës dhe showbizit. E tani është koha për storjen e parë. Fatkeqësisht, këtë javë patëm një humbje në moshën 83 vjeçare, ka ndëruar jetë ikona apo legjenda e muzikës Ismet Peja. Në vazhdim mund të ndeshë një përmbledhje me krejt karrierën e tij ndër vite, por edhe pak nga ceremonia e varrimit. Kjo javë nisi me lajmin e kopshëm për vdekjen e Ismet Pejës. Ai pësoj sulm në zemër e mbylli sytë për gjithmonë në mëngjesin e datës 23 nëntorë. Ikona muzikës sovjetër shtetare u ndërua me homazhe në krye qytet. E pastaj në mesditë u mbaj ceremonia e varrimit, ku pjesëmarrës ishin familjarët, miqt dhe dashamirët e tyre. Për shkak të pandemisë së koronavirusit, varrimi u bë me njerëzit më të afërt, por nuk kanë si të mungojnë bashkëpunëtorët e tij, që për kamerën e Zoomit kanë rrëfyer disa momente të bukura që kanë kaluar me gjaxhin Ismet Peja. Një njëri kur e don edhe respekton, nuk pajtohesh edhe me faktin e humbjes e ti. Po një gjë është e sigurt, unë jam shumë krenar që kam mund të arrij që të këndoj me Pacën Ismet, kem bashkëpunime me ta. Jam i lumtur pse një periudhë jetës e kam jetu deri sa Ismet Peja ku në gjallë. Në momentin që kam hinë sopë, ka qenë duke fjet në gjumë, mas 3 minuta vës gjumë, edhe film ka thirë në emën, si ka opsi, dhe më thonë emë ka bo përshqipet të ndaja, edhe u këna që me heki oksigenin, bo më abet të abonë gati, se të bëjmë a mirë, të dhejmë e incizu di shkatë bukër bashkë, ato fjellë, preja si dite, jo mërëm që ke marë lajmi, po preja si dite, kanë metën kujtesën time. Për Pacën Ismet, me respektin më të madhë, në ka të nëndit këj lajmë që në orë të hershme të mëngjesi dhe kem po, shprehin kushtime familjes dhe gjithë popullit shqiptar për këtë humbje të pavdekshmit doenit këngës shqipe Ismet Pejës. Është një humbje e madhe për artin ton, për këngën ton, për folklorin ton, është një humbje e madhe për gjanë më të bukurën që njeriu e përjeton, e ajo është kënga. Ky vit ka qenë shumë i vështirë për botën e artit, kjo sepse humbëm në gjmi e pagarushe në muajnë shkort, Lezit Qenë në mars, Ade Mikulovce në muajnë shtator, e tani Ismet Pejën. Shpirti tyre pushof në paqe, e do jeni të paharrueshëm për ne. E tani është koha për këngëtoaren e njohur Adelina Thaçi. Karriera e saj ndër vite ka lënë gjumë dhe vazhdon të lë. Me çka po merret aktualisht Adelina? Qysh kanë ditët e saj atë karantinës kur e dim që ka qenë infektuar me COVID-19? Risitë e saj kuptoni tani. Ka qenë shumë aktive edhe gjatë pandemisë. Është kjo Adelina Thaçi, e cila ishte pjesë në Zoom, ku foli më tepër për ditët e saja të karantinës, e për punët që i pati, derisa i u stopuan për shkak të viruset. Kam reagu si kur vjen pri punës, e të lajmërojnë të mësafer, e të shpia është kërkas, ata shë amë janis më bo me përgadit, a me fshi shpin, po me thonë drejtën, dyqysh, fillu mu adaptu, edhe me që ato punë që janë grumbullu, bëm një farë seleksionimi, më thonë nga tja fillojmë, cilat para, cilat jonë ma prioritet, e cilat mund t'i shtymë
do më thëmë pas takosh, po që edhe kësaj pune ja gjetëm filin. Adelina tash e një kosht angazhuar edhe si ligjëruese në Solo Këndim, por edhe në një fakultet privat në degën e muzikës moderne. E si po i duket asaj kjo pjesë? Ajo më përmbush shpirtnisht, pra e du shumë këtë punën time si profesoresh. Viteve të fundit, atë nuk e kemi parë në gjirimet e fund vitet, e për këtë mos prezencë, Adelina e ka një arsye të fort. Këtë vit është e përsëritshme dhe thjesht nuk pëm tërhjek me që në pjesë e festave të vitit të ri, në që se kishme qenë diçka e re ose diçka që mu më provokon, atëre pse jo. Për ndrysh, ajo është duke punuar në disa këngë të reja që pritet i publikoj në fillim të vitit 2021, por cili do të jetë konkretisht zhanri me të cilin do vi Adelina. Gjithmonë më mundu me dhënë mesajën dhe njerëzit, se njerëzit jenë lodhë me tre fjallë në venda këngës, do me thonë, edhe duhet më u bo pak ajo mu dalu kuantitetit për kualitetit. Une kuptoj fare mirë që në krejtë botën ka kualitet dhe kuantitet. Gjithkush e manë mendimin, shijen, zhandrin e vetë, edhe se cili e ka përgjithsi për atë që banë. E kur jemi tek tekstet boshe me vetëm tre fjallë dhe gjërat e përsëritura në krejtë e stradën, këngëtarja tha që e bën krahasimin e dëpërtimit në muzikë atëherë me atë kohës së sotme. Po atër ka qenë mundi ma i madhë, përshkak se edhe investimet e kanëve kanë qenë, përshamë me investu në një album, natërishë që është shumë anë financiare e madhe, mandej klipi po ashtu, po edhe na kemi përkushtu shumë asaj anës tekstit, muzikës mirë, dhe me thonë që kanë nga me pas një e honë ma të lartë. Ajo rëfen me nostalgji albumin e parë të krijuar gjatë luftës, duke pohuar faktin që tani mundësit janë më të mira dhe shumë let bësh këngëtar. Ne kemi qëzu në kushte jo të përshtatshme, sepse jashtë kishte krisma e flak e ka qenë koha luftës. Për me e kom kryu albumin dhe një nëm prej këngës, aty që indjeri Hivzi Krasniqit si aj që ka ditë në shku tekstet, me që në si e re, si e përjetoj shalë luftën, ka qenë diri e jetë palat, edhe kemi zgjedh atë këngë, me u bo një klip shumë i thjeshtë, do me thënë një dhomë shumë të vogël aty, pas një perdës. Si pasaj në ditët e sotme është kështu, po i pate parat këndon e po nuk i pate nuk këndon. Por cilë është mendimi Adelinës për këtë çështje, ajo mundohet të zbërthej me disa shembuj konkret. Sikur kur dikush e zgjedh me u bo zejtar, edhe dikush dan me u bo arkitekt. Dhe me thonë, nuk mund të themi na për shembull janë një nivel. Jo për ka ana njerëzore, për ka ana profesionale. Andaj edhe unë më thënë që shmun është me mështiti mu me një rang të këngëtarëve që s'kanë përvoj, nuk kanë, s'po themi shkollë. Se jo të gjithë kanë shkollë, po mu i me qenë shumë interpret mirë. Po besojmë që deri këtu jemi në regull. Adelina vazhdojnë të japë mendimin e saj edhe për muzikën populore. Nuk mu i me leju me... mos me kritiku për shembull muzika popullore e jona edhe qytetarë mu bastardu. Për shkak se kur ne zhmija në kohën më të vështirë i ka rezistu kohënave. E na, kur jemi në këtë kohë që kemi gjitha të mirat, e jemi në shtetë lirë, e do më thonë flasim lirëshëm, me bastardu. Do më thonë, unë si këngëtare ndjej shumë edhe keqardhje edhe dhimbje. Adelina po thot që jo gjithmonë duhet me bo që ka lyp tregu. Kur po thonë se pe lyp tregu, pa treg, kush e ka bo? Qita këngëtart, dhe më thonë që po i përshtatën shumicës. Si pasaj nuk duhet përzirë kualitetin me kuantitetin.
por të na përzihën kualiteti me kuantitet, edhe kur, do me thonë, nivellet përzihën, kur në një emision, për shembul, që ka kriter, është nivel, e thirë kuantitetin dhe kualitetin bashkë, ato jënë, do me thonë, t'je ofendon ato. E tash kjo kualiteti tërheket edhe zdel ma. Ajo vazhdon të shprejt se shumë këngëtar e bëjnë muzikën për të përfituar materialisht, edhe në dasma duhet mbajtur zhandri pastër i kësaj rrymë. Jëmë quditëve prej shumë këngëtarve të mirë që kanë degradu muzikën, që kanë fillu me muzikë të mirë dhe muzikë popullore. Ti vazhdoje se njerëzit trasin edhe për muzikë të mirë popullore. Unë atë po them. Se unë e kuptoj, për shembull, unë nuk jam e varur direkt për financave të koncerteve. Më thonë, edhe natyrisht që unë pak a shumë më bëu për zgjedhje, po edhe unë e kom thonë publikisht. Me më pasar puna me degradu muzikën tëmë, me dalë jashtë vetës tëmë, unë e kisha lënë muzikën edhe kisha punu diçka komplet tjetër. Adelina është një ndër të paktat këngëtare që nuk e ka pasur problem sa këngë publikon, të fiksohet në paraqitjet publike e të harroj ato interpretimet. Madje për këtë pjesë ajo e zbulon, se si në një festival nuk e ka marr as edhe një çmep. Sa e ka dëshpruar kjo ngjarje atë? E kom marr si normale, sepse kom qenë ri, edhe dysy i kom marr shumë pranohësh, spranohësh, në herë fiton çmim, në herë sfiton. Kurse kam qenë me shumë fat që kanë të tjera, dhe me thonë s'ka pas festival që se kam fitu vendin e parë ose qmimin e interpretimit. Por këngëtarja kosovare pranon që ndoshta është dashur të jetë më aktive, për fajin i alo dhe anës akademike. Pa mundësia të qenurit aktive ka ndodhur ndoshta se në muajin qershor ajo është përballur me virusin. Mediat nisën edhe të shpifin për këtë ndodhi të sajën, duke luftuar për klikime e shkruar tituj bosh, por as komentuesit në rrjetet sociale nuk e kanë lënë lehtë. Kanë qenë dokumente, dhe më thonë, shumë të papjekur nga prej njerëzve. Tu marë parasysh që po flasim për një pandemi globale, po flasim për një pandemi që i kanë gjavë që në Kosovë. Dhe me thonë, mirë po, aty mandi kom pa dhe nivellin e njerëzve, gjatë që unë sun një mendimin. Adelina tha që ka zbuluar se portalet e dashura e kanë shpallur të vdekshme. Unë s'kisha 5 minuta që isha folë me nanën në telefon, edhe më thiri prapë dhe dita për që ka për më thirë. Po thash, po t'ja folë me mu. E po, nanë. Dhe më thonë, kërkun në botë nuk abuzohet edhe nuk fitohet reklama ose lajkat me këso lajmesh. Këto janë banalitete, po unë kom thonë që me këto portale kom u marë, dhe me thonë, enkas me ata njerëz. Për fund si dërsart, nuk lapa përmendur edhe bashkë shortin Bardhëll, me të cilin kanë kaluar momente të vështira kura ishte me kancer. Sa po mundohet Adelina të gjej kohë për familjen duke marë parasysh të gjitha angazhimet që ka? Të ke fundit, se cili kur kthehet prej punës, dhe më thonë e kemi pikën e përbashkur, e hajmë drekën, ose kurse hajmë drekën që s'kemi kohë, atëherë e pim qajnë, së një mëraklik e qajnë, edhe ajo aty nga bëmbashku i bisedojnë këtë temat që ka bone, arritë me krypto, dhe më thonë, shqyqyrë mirë është në shëndet, i këzona asaj mas shumëti, është shumë aktiv. Në kronika në vazhdim vjen regjisori i njohur Besim Ugzmajli. Filmi i tij Rruga për një me përrukton shumë në përbot dhe po i sjell atij çmime të ndryshme dhe vlerësime që merren nga jashtë. Po them nga jashtë për shkak që vetë ka potencuar që Kosova nuk më ka vlerësuar edhe aq. Për çka e ka fjalën Besim, kuptoni në storin e vazhdim. Një film që trajton temën e trafikimit të njerëzve. Që ke jamre? Gant. E luajnë aktorët Gresa Palaska, Mal Safqio, Nevlan Saraqe, Milot Zaliho dhe Sherif Bega. Zoja, ka mundësi qantën me kontrolu?
Lena dhe Gendi janë personajet kryesore të këtij filmi. Edhe mua m'pëlqen që më thret Lena. Të dy takojnë në një situatë shumë të pazakontë, por tregimi i tyre është më i ndryshëm se sa që duket në fillim. Po bëjmë thirr Gend, ama hiç nuk m'pëlqen kur më thirr kështu. Të dy kanë përjetuar dhimbje të shkaktuara nga njerëzit e tjerë. E fajtori për gjithçka që patë dëgjuat është Besim Ugzmajli, i cili ishte vetë producent, regjisor e skenarist. A ishte iftuar në emisionin Zoom, ku foli më tepër për filmin Rruga, i cili po i siguron ati nga një çmim në pëthuaj se çdo javë. Ka qenë një punë me shumë përkushtim, jo vetëm imja, po e se cilit pjesëmarrës në film, qoftë në aspektin e aktorëve, qoftë në aspektin e stafit tjetër kreativ, do më thonë një punë me shumë përkushtim, e mundu me gjiru në kohë shumë të shkurt, më rri me gjiru për 2 ditë, Filmi ka kalu një vjet që është prodhu, mirë po nuk ka ndalë rrugën e ti, duke marrë pjesë në shumë festivale, duke u nominuar disa prej tyre dhe duke fitu çmimet me të cilat jemi njoftu ditëve të fundit. Mund të ketë edhe zhgënime, por regjisori Ugzmajli pohon faktin që për të pasur këtë profesion, gjëja e parë që duhet ta ketë një person është vullneti për punë. Entuziazmi jem në krimin e filmave, nuk dalëm prej moshës kër i kom pas 18 vjetë, dhe më thonë me të njëtë në dëshirë në dalë në set, me të njëtë në dëshirë po vazhdoj me gjiru dokumentari për pandemin, dhe më thonë për mësë me thonë gjithë ditë, 2-3 herë një aftë gjiroj në lidhje me këtë temë. Kështu që praktikisht atë entuziazmi kënë ujtë vazhdimisht, jem shumë i lumtur që nuk ka lëshu halë entuziazmi, për kundrazisht për shërë ndihem edhe më entuziazmum se kohën kërë kam qenë shumë i ri për më së me thonë fëmi. Por nëse flasim për përkrajën që Kosova i ka bërë regjisorit kosovar, a je zbulon edhe këtë anë të errët? Mendoj që Kosova nuk ka vlerësu absolutisht hiç, me faktin që unë asnjëherë nuk kam marrë një subvencion për prodhimin e filmit në Kosovë, gjithashtu nuk kam pas asnjëherë një kontratë drejt për drejt me Ministrinë e Kulturës, pavarësisht aplikimit vazhdueshëm timin me projekte në këtë ministri. Kjo nuk kam shqetësuar shumë, kjo duhet të ishte një shqetësim për gjithë artistët që vinë pas meje dhe që janë duke funksionuar në Kosovë, për mënyrën se si funksionojnë gjërat këtu. Besim Ugzmajli tregon se vlerësimet ndërkombëtare që i bëhen kryesisht filmave shqiptar janë teje të rëndësishëm për te atyre vlerësimeve provincional pas një bazë. E këtu a i flet pa dorza për Ministrinë e Kulturës, duke thënë që disa aplikime as nuk i shikojnë fare. Unë mendoj që as nuk e shohin projektin fare. Më thonë, mendoj që projekte të caktuar me shkojnë aty dhe njerëz të jurive të caktuara i ka njerëz të vetë cilë të ishtim për para. Unë mendoj që është refuzu Besim Ugzmajli ose kolektimi cilë të merën me film. Unë mendoj që nuk hapen projekte të fare, sepse do të ishte pa besushme për mu që hapen projekte të jo vetëm mija, po disa artistët e tjerë të verifikuar. Deri më tani ai ka provuar veten në filma të metrazhit të shkurtër, por jo dhe të gjatë, e shpreson që shpejt të nis punën për një film të metrazhit të gjatë. Po si duke dramën, ai e do shumë. Besim a ke provu ndonjëherë të bësh regjin e ndaj filmit të zhanrit komedi? Drama është zhanri im favorit, mirë po nuk është që nuk kam punu në komedi, kam punu kryesisht në teatër, do të provoja në film, mirë po filmi është produksion në cilin përpunim rallë dhe nuk po është letë me eksperimentu, me provu gjana, kështu që po shkoj me ato që po konsiderojmë më të sigurten, mirë po normalisht që në situata të reja, në kushtet të reja, me shumë knaci kisha me punu dhe komedinë. Si që ndrona ime serialet vendore, ka pasur oferta për të qenë pjesë aty? Kam pas ofertat vazhdushme, nuk është që i kom refuzu për në arsye tjetër, përveç që nuk komendu që mui me dhamat mire në temën ato seriale. Në ndërko, a i për në Zoom ka zbuluar që së shpeti do vi me një dokumentar kushtuar pandemis, por ande vazhdon të shioj suksesin e Rruga, e ne ju lëm që të shikoni pak sekonda këtë film, e da kuptoni me njëherë se pse njerëzit po e duan këtë shumë. A u njoftu të ju dyja? Kjo është Lena, ose Besa. Kjo është Genti,
ose drinje. Që ti pare që kënjë bje sot. E tani është koha për një artist që me drejquet i tijlë, sepse ka dhe një kontribut të hatashëm për të mëstën të mrekullushëm për shkak që pandemia edhe tani apri Shqipëlanet. E kemi fjallin për të madhen Dilaver Kryeziu që në gjdo ahang, në gjdo naj, në gjdo balë që është organizuar për fund vete kemi pas. Qka ka apri Shqipëlanet ati që nuk për mundet me uhtu i ashtëdhëndit për me dhënë kontributin e ti në ansamble tona të dashura. Qka ka bo këto det, qështë i ka kalu ditët e karantina se kuptani tane. Një person që tash e sa vite vazhdon të jep kontribut në botën e artit. Është ky Dilaver Kryeziu, koreograf që di të bëj të bukurën të shkëlqej edhe më shumë. Profesori Kryeziu ishte i ftuar në emisionin Zoom ku foli më tepër për plane që pandemia padyshim u aprishi atyra. Aktivitetet janë anullu, aktivitetet që shkojnë live në skenë, por me gjitha te kemi pas aktivitete virtuale. Dhe një aktivitet të tjilë, aktivitet i parë është majtë në komunën e Rauvecit. Pikrisht nga inicusi kryesor i këti aktivitet i ka qenë profesor Gjafer Bityqi, për të cilin, kur me thiri në telefon deshti të konsultuat e mu nuk e mora shumë seriosisht nga friga se nuk isha një ritmë edhe për një festival virtual. Me të rrezikuar që ky festival virtual të mbahet e që rezultoi i suksesshëm, ata nisën të punojnë fort edhe për shtatë të tjerë. Ai pohon faktin që gjatë kësaj periudhe kanë qenë të angazhuar, ani pse jo ashtu si çdashtën, por me gjithat edhe të pamundurën e kanë bërë të mundur e mbajtën një festival live në Opoj. Nëse dalim në këndin e shikuesit, mund ta shijojmë atë që bën zotri Dilaver me grupin e ti, po në anën financiare së është i kënaqur ai me institucionet shtetërore. As pak institucionet e kulturës nuk miren me punën me krijimtarinë e artistave, mos të thom vetëm lamiste me zhari tim, po edhe artit muzikore, edhe skenike, edhe pamore, jo që shkon me të njafshëm. Por ata që duhet vlerësuar nuk janë profesionista. Ai vazhdon të tregoj që për të bërë kjo punë s'mjafton vetëm të vazhdosh, pa as edhe njohuri për fushën e fjalë. Çka duhet të dinë vajzat e reja që dëshirojnë të bënë pjesë e këtij ansamble? Një shkollë, aty shkollohen të gjithë në ansamblet amatore, ata valtar, ata këngëtar apo instrumentist, të cilët duhet të konkurrojnë ansambli Shota, por ansambli Shota nuk ju jep mundësi që këta të konkurrojnë aty. Ai plotësojnë të gjitha vajzat kushtet për të qenë valtara. Duhet me pas vesin muzikal, ritmin, me kuptu ritmin, edhe normal duhet me pas seriozitetin dhe disiplinën. Këto trija janë hapat bazë. A i thot se ka shumë interesim nga të rinjët që të meren me këtë profesion, për nëse krahasoj me vlerësimin që bëhet diku tjetër me atë Kosovës, kjo e fundit lë shumë për të dëshiruar. Një balerin e shkelqyer që nuk mund të gjej vetën këtu, ju garantoj që jashtë e gjen vetën. Arsyeja vetë mos e baleti ka linë Francë, edhe zhvillohet shtetet e përëndimit, të ne e kemë trupën e baleti, për dim sa zhvillohet. Edhe e gjenë vetën jashtë ma mirë dhe ka ma të respektushëm. Të ne nuk respektohen shumë këto institucionet e kulturës, nuk respektohen. E kur flasim për kritikat e vogla, ai nuk lapa përmendur edhe disa të tjerë që kanë bajtur koncert e që sipas Dilaver Kryeziut nuk është veprim i duhur. E arsyet i thot tane. Kurse të koncertet për shtëpisë, edhe koncertet që përmëndohen me i majtë në stadion sa prefizoloha me shokët e tjerë, unë i shof ma shumë koncertet të vdekura. Një koncert që i imponohesh me bo diçka, gjaja se unë nuk porri. Nuk kem nevoj na, mu të imponohemi. Ne jem krijuës që na njef masa. A i madi është i rrituar nga ngjarja e fundit që ndodhi në një spital në Shqipëri. Pa, ka ma turp, po e thonë këtu kamerën e ju, a ka ma turp qipet koncerti janë sa mi shtetit spital, për ata të sëmurit, kur aty mund me ndodhë që dhe vdesin.
Nuk di kush e ka bërë këtë organizim dhe kush e ka marrë të hapa. Nuk e di. Qofsha i gabuar për me dhonë ty sot spital, koncert në Balkanet e spitalit, për ata të cilët po e vujnë koronën, aty ka edhe të vdekun. Unë tash s'po di për kënë e ka marrë koncertit, për gjalta për të vdekunit. Për ndryshe, Dilaver Kryezio është profesor në një fakultet privat në degën e koreografisë, por jo vetëm. Ai po ashtu ligjëron edhe në fakultetin filozofik e në shkollën e muzikës, por anash nuk lëas angazhimet e ti duke qenë pjesë e juris në ansamble të ndryshme në nivel balkane. Po me estradën që shiko punët a e. Të gjithë këngëtarët sot që janë në Kosovë, të gjithë me gjithë kanë punu. Pra ndaj unë kur nuk mira me këngëtarë të ri, mira gjithmonë me këtë gjeneratat e vjetra, se kom punu me ta gjithë mirë për çdo respekt. Për çdo respekt se janë këngëtarë të mirë. Ka ndodhur disa këngëtarë që janë sot emra i kum qitë edhe prej skenës, bashkë sa i skenë ku jem këtu. Që s'ma kanë këthy fjallë, ka ndodhur prej skenës, që janë emra, thot s'pe përmeni, me emra se kom shumë respekt për ta. Kom qitë prej skenës, për mos disiplinë. Po kjo estrada aktuale, që shpo i duket ati? Ta shë është bo një talada, është përzi, sidomos te teksti, që as vetë ka njëherë nuk përdi që ka përgëndoj. Nëjse tash ai vendosi që intervistën ta përfundoj me një mesazh të jetë motivues. Po për gjithë ata që donë të miren me diçka, konsultohen me gjeneratat e vjetra. Pa një konsult të tillë, le ta dinë mirë që mund të gabojnë shumë. Me gjeneratat e vjetra, se gjeneratat e vjetra kanë punu shumë, kanë qenë të vojtur, kanë pas sakrifica, kanë pas sfida, po me gjithë ja arritën ato që ka e dashtën. Kurse të të rejat për më duket pak, po e këcejnë, ne thojmë po e këcejnë gardin, pa po hopë. E tani është koha për rubrikën e përjavshme Vox Pop. Dollëm shesh me kamermanin edhe e pan që këshë njës me dekoru vendin. Apo duket të shtu shiku si dashur personalisht të duhur që me hargju shumë pare, të kanë që ato pare me i dhanë për dikë në nevoj. Ishin disa dhe njerës të cilët e shprenin mlejfin e tyre pikërish për këtë temë, që ka thonë qytetarët në lidhje me festat si vjetë, apo vjenera 28 nëntor, apo vjenera krishtindje dhe vitiri, e kuptani tani. Ska fest, qëfar atmosferi, qëfar feste? Ska këqyri njerës. Bile po bisedej pak më erët me dëshuk. I ka rëkë që këfar trusti, apo në lojnë trusin, asë më në lojnë trusin. O shtërpë, thash marri shumë e madhe. Me zbukuru qytetin, kur njerëzit janë në gjendje të pandemisë. Nuk kanë ilaqe, nuk kanë para për të paguar shpenzimet me ditë. A e ka, a se ka. Edhe nëse e ka, sa i kushtën aja atina. Po ju zonjë, apo me ndoni që keni me festu si vjatë? As pak. Në ka hub gjithë shpresë. A kom as vi era fest? Pasha zotë me këqyrë politiken, era fest nuk është ujordh heqë. Gjendja shtirë ekonomike, papunësia madhe, problemet me Covid, shëndetësia në zero, arsimin në zero. Po jenë era fest edhe sa të kënë njerët në birrudhën të kësur, duhet më festua edhe duhet qytetarët mos më ngellë krejt me vetë, pa më orë prasysh në gjendin që jemë. Apo vjane era festa jo, bredhe është tu vendosë, po e ka të njëjtën lezat festa si vjane? Jo, se është pandemie, nuk ishtë doshtë me bukë kështë. Me argjit pare është e ti për drita e sene, një munjat që ka nevojë. Duhet me dekoru vendin për shumë arsye,
Për shumë arsye se njerëz s'kan as buk me hangër, s'kan qysh mund dze, s'kan qysh... E di se është për të merë, është të merë. Do të me pas edhe festat vetën me tregu që ka njerëz gjallë, jeta vardën e jo, me mete tash me pësuet gjithë. Allah në zdi. Material pas materiale, që shpresoj që ju pëlqyen, jeni ndarë të ngaqër me ato se çka keni mësuar, tash është koha për rubrikën e fundit, çka ka tre që mund të ndesh një përmbledhje, se kush nga artistët tonë të dashur ka ndezë motore të shpejtësisë dhe është ka punon për projekte të reja e kush e ka në plan që të sjellë diçka të re. Në vazhdim rubrika çka ka tre, e mua nuk më mbetet asgjë tjetër veç krejt shqiptarve me ju uru festën e 28 nëntorit, për shkak që nuk po ata shumë ndoshta dhe vullnat për me uru kur e dim se çka po hekim na rajone dhe krejt bota me pandeminë e koronavirusit. Shpresoj e besoj që kam u bo mirë, kështu që ju qëndrojnë në shtëpi tuaja e ne takohemi përsëri të premten javë së ardhshme. Rina Balaj ka goditur me projektin e ri. Ajo erdhi me të vërtetë si zjarr në këngën me të njëjtin titull, që u vizualizua edhe me videoklip. Dafina ka ditur gjithmonë të na befasoj. Edhe këtë herë i adole. Ajo është rikthyer me këngën Vuj Vuj në versionin remix. Por Dafi nuk është dukur në klip, por komediani Miran Ramadane. Enis Bytysh javën e kaluar erdhi jo me një, por me dy projekte të reja. Kënga e parë titullohet Labile, punuar nga producenti Rzon, e tjetra të Komdash, që për tekstin është përkujdesur Petro Gjori, me muzikë nga Irkenc Hyka. Fifi ka lansuar baladën I Nul Dashuria. Teksti është shkruar nga veta jo me muzikë nga Fation Miftoare. Kënga është vizualizuar edhe me videoklip që për të është përkujdesur Imagine Films. Yll Limani ka lansuar gjatë kësaj jave një këngë të re. Ajo titullohet Leje, e cila erdhi në versionin audio me tekst, që atë shkroi vet Ylli me muzikë nga Fation Miftoare. Të kalojmë tash të paralajmërimet për projekte të reja. E nisi me Don Gjoni, cili javën që lan pas shkaktoi tërmet në mediat vendore. Thuaj se reperi kosovar është në lidhje dashurie me modelin nga Shqipëria, Tracy Sejdini. Burimet e emisionit në Zoom bëjnë të ditur që bukuroshja shqiptare do të jetë pjesë e klipit të ri të Don Gjonit, gjirimet e të cilit tani më kanë filluar. Për ndryshe, Tracy është në lidhje dashurie me një biznismen kosovar. Edhe Tajna ka njoftuar që së shpejti sjell këngën e re. Këtë ka bërë të ditur menaxheri i saj duke publikuar një video në Insta Story, ku dëgjohet një pjesë e projektit të ri, teksti së cilës thot: "Lutna falem."